Dhe e thëndërshëm nga mësimet që muren të miren, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la yanfa'u hadharu min al-qadar, s'ka mundësi rujqa dhe kujdesja jote që të hik nga kaderi dhe caktimi Allah. Qolin al-mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Thuaj o Muhammed, fliti ummetit tan dhe thuaj, la të binden nga vdekja që po hikni sot. Fa innahu mulaqikum, do t'ju godet dhe do t'ju zën një dit. Sa shërancishme, ku sa shërancishme, se cilën dit dhe vdesmi, a shërancishme se si vdesmi. Thumma të radune ila alimi l'gajbi wa shahade, pasaj do të rikëtheni të ka i që nuk i fshehat asni thën. Fe ju nebbi u kombi ma kontom të amelun, dhe ju tregon Allahu azze o gjell, Allahu azze o gjell ju tregon parat që keni vepru. Leo të ndërshëm, tërmetët në rikujtojnë gjithashtu dhe i të në rinjaljes, qka do të merë njerju kur hik nga shtëpit e tire me vetër. Do të rinjallën ditën e kiametit, që tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hufaten, oraten, gulla, do të rinjallën ka më zbathur, do dali njerës ka më zbathur për Allah, do dali njerës në lakuric, dhe risa Aisha tha ja Rasulullah, do të rinjallën njerësit meshkuj dhe femlat të lakuric, tha pejgamberi Allahut po ja Aisha, tha do të qiqoj një një qëtërin, tha joj Aisha, qërshtja është më madhore se sa ti shkon në menje të shikon që dërkan. Që njëri dhe ditën e gjikimi do të thotë, nëfsi, nëfsi, më leni me qërshën time. Kohën e dridhjes, cili është preokupu me të qërtë, cili është preokupu me të qërtë, zdo kush është preokupu me veqen e ti. Pra të Allahu azza wa jall, që thotë për jamiri Allahu, wa yunadi al-jabbar, Allahu azza wa jall thërët ditën e gjikimi dhe thotë, limen il mulku l'jau, kujti të takon sëndimi, kujti të takon qeverisja sot, a tregoni, kujti të takon kon e shkatrimeve, kon e dridhe, limen il mulku l'jau, kujti të takon sëndimi Allahu azza wa jall. Pra ta tregoni Imam Dhahabiu në vitin 1832 është një dridh toka në Damask, dhe ka vazhdu dridhja e tokës dior. Dridhja e tokës dior, kush është ai cili melik? Allahu azza wa jall në i dridh disa sekonda, të kish vazhdu disa ma shumë sekonda, do të nuk do të shifsh misat shkupi në këtë vend. E jo ta lime lil mulku l'jau, kujti të konë sundimi o njëri, kujti të konë adhurimi, kujti të konë friga. Përka ta Allahu azza wa jall, mashira Allahu azza wa jall me gjitha ta ash absolute. Leo të ndërshëm, Allahu azza wa jall me këto dodhi dëshiron që të rinjall një loj të ibadetit që ka vdek në zemrë tona. Kemi u prokopu më tepër me ibadetet e dukshme, kemi harru ibadetet e fshehta, obodijetul khauf, friga Allahu azza wa jall ibadet që Allahu azza wa jall erin gjallë në zemrat e gjalla për atënë, dhe nuk nëse nuk ke frikë dhe në këtë ras. Këthej Allahu azza wa jall dhe thuaj, o sot i madhë, më rin gjallë zemrën time, se vërtet zemra pas ka vdek, më rin gjallë zemrën time se zemra ka vdek. Ja ashtu Allahu azza wa jall me këtë në kujton nimetët dhe begatit që Allahu në i dhëroj. Sa të mira pas mi pasë e pas mi dit, sa të qetë kemi fletë rahat, sa ishmi ata të cilët bojtëm në shtëpit tonë rahat. Allahu në i lëkundi pak tokën dhe kokën në jastikë se ne vuam. Sa të mira Allahu azza wa jall në ka dhonë, Allahu azza wa jall me këtë tërmet në rikojton mirësit e ti dhe në tregon mjaft o biri ademit s'kam, mjaft më ankeset o biri ademit. Thuaj alhamdulillah, Allahu azza wa jall dha nëse jeni mirë njës falemderuas do t'i shtoj begatit dhe të mirat e mija. Nëse mohoni
dashkimi Allahut azza wa jall është i madhë.